Me ndërime ushtarake në varrezat e dëshmorve në Marinë të Skënderajt u rivaros dëshmori Behram Orina. Vëllai dëshmorit Nezir Morina tha se pas përfundimit të gjithë procedurave të identifikimit dhe të rivarrimit ndjehen më të lehtësuar. Kryetari i Komisionit Qeveritar për personat të pagjetur prej gjetaj tha se rivarrimi i dëshmorit Behram Orina po bëhet pas identifikimit të tij të saktë. Heroi i fundit që ka qenë çështje për tu ditë identiteti i saktë do është kry, të gjitha procedurat në shkencore janë kryer dhe i bashkohet normalisht edhe bashkëluftëtarëve, heronjëve tjerë. 20 vite, ahdoj, ikë nga kjo butë për lirinë e vendit. Mbesa e ti që Ndresa Mehmeti sot kishte vargje për ta kujtuar dajën e saj. Rivarrimi i dëshmorit Behram Orina u bënë në patronatin e Kryeministrit Ramush Haradinaj.